Në ditën e tretë të takimeve konsultative për konstituimin e institucioneve, Vjosa Osmani dhe Albin Kurti kanë takuar përfaqësuesit e dy partive të tjera, të minoritetit Goran dhe Rom. Për dallim prej pakicave të tjera, Partia Unike Gorane dhe Iniciativa Rome u shprehën të rezervuar lidhur me votimin e qeverisë Kurti dhe Osmanit për presidente. Adem Hoxha e quajti konstruktiv takimin, ndërsa shtoi se nuk e shohin blokadën si metodë për zgjidhje. Znate da smo danas bili na razgovor. Ne jemi përfaqësues të popullit Goran dhe mbështesim një shoqëri të sinqertë shumë etnike në Kosovë. Ne nuk e shohim blokadën si një metodë për zgjidhjen politike të problemit. Sigurisht, ne gjithashtu kemi kërkesa minimale në mënyrë që të rritet barazia edhe në institucionet e Kosovës. Kurse Gazmen Salijevic nga Iniciativa Rome tha se ende nuk kanë vendosur nëse do ju japin votën. Do të folmi apet me zotri Kurtit, kemi pas një takim konstruktiv dhe do të vazhdojmë me bisedimet për qeveritarët. Kandidatja për presidente dhe kandidati për kryeministër takimin e fundit me partitë politike do ta kenë të premten me kreun e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Derisa të hënën janë takuar me PDK-n e AK-n dhe të martën me partitë e pakicave në vend.